Kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar se autoriteti kombëtar i ushqimit nuk arrin të garantojë sigurinë ushqimore në vend. Në raportin auditimit të periudhës janar 2012 dhjetor 2016, konstatohet se inspektorët nuk janë shpërndarë sipas peshës që kanë rajonet, madje edhe se nuk kanë informacione për bizneset e reja që janë licencuar. Ndër të tjera, AKU nuk disponon të dhënat mbi listën e operatorëve të biznesit ushqimor të regjistruara me TVSH dhe përpasoi ka cënuar sigurinë ushqimore në vend. Kjo është deklarata e dhënë nga Kontrolli i Lartë i Shtetit për sa i përket sigurisë dhe ushqimeve në vendin tonë. Star Plus pyeti qytetarët se sa të sigurt ndihen ata për ushqimet që blejnë dhe përgjigjet tyre ishte kjo. Me frikë fije. Më thanë drejtin sepse zdi njëri që konsumon, se që hënë, se janë që mund t'jenë kontrolushme, që anime në përlajme, bëhet se që është e ushqimit e kontrolit e ushqimit, bëhet se nuk funksionohet e që është 2013 në 14 e që anime. Që jam heqë e sigurt, me gjithë se unë i blejnë supermarkete. Aty shka i shaf s'ka dencen. Para aty ku i njaf njerëzit, dhe me thonë, dyqanin që e kam zgjell vetë, me gjithë rol blejmë, para aty ku i njaf, edhe masonaj aty jam i besaj personit, po jo se ka gjatë shkrumi. Me këq frigi ham, sa zdi me thonë, unë jam me i qinë si klejten trup, edhe kur marrë me hangri kokër dhe matë mi qenë herë, thuj se ja u kam një lezetin ja. Janë shumë ata pa punojnë keq, shteti i këtë punë duhet me kapë, sepse pa rritën ushqimet, me rritë domaten, me hormonale, kja s'ka bavak i korë, si puna kafshës. I këtu të ne pa nëllë, smurën njerëzit, nuk kanë nga vinë smurën jetë në rëshë, vetëm i këtu vinë. Ka mundësi me baj fje, pak pazar në ulqenë edhe atje baj në malëzi. Pra sigurinë ushqimore e gjeni më të... Nuk kam këto shumë sigurinë, nuk kam këto. Zërzavatet janë tana, janë me hormone, nuk... Ka shalamër të djathin ka shavallë që në t'i blejmë a fare të shi që ndolli reklame AKU se e kontrolit atje mi fjallë shumë. Nërsa për punë e mishit freskët kryesisht Jugoslavë është malë, kështu, nga Malizi që i blejnë të baktit, po ne njofim njerëz mi fjallë dhe i afrohemi më tepër malit. Përpiqena me blej te këto firmat e mëdha që janë hapura, janë nëpër tregjet e rrugëve. Besoj se atje duhet të ketë fije më shumë garanci. Duket se në vendin ton akoma ka shumë mangësi për standardin, cilësinë dhe sigurinë e ushqimeve, duke bërë që mira vetë helmohen çdo vit në Shqipëri për shkak të shpërthimeve epidemike me origjinë ushqimore.